Falënderimet kulmore i takojnë Allahut Azza wa Jall. Atë falenderojmë dhe vetëm prej ti ndihmë dhe falje kërkojmë. Të kaj mbështetemi për vesë dhe veprat tona të liga. Të ndëruar vëllezër, ndonëse ky mimber më obligon që për çdo gjumë të bekuar të flas para jush për tematika që ndërlidhen fuqishëm me njohuritë briljante islame që kanë të bëjnë me sqarimin e fjalëve të Allahut subhanahu wa ta'ala dhe sqarimin e fjalëve të dërguarit të fundit Muhammed Mustafa sallallahu alaihi wasallam. Sot në këtë ditë të bekuar nuk me lanë dërgjegja dhe nuk me la dhëmshuria që të vazhdoj me këtë ritëm të ligjeratave, por ndërgjegja me tha dhe gjaku me tha që sot t'i qasëm një teme historike dhe një teme që ka të bëj me popullin ton shqiptar. Andaj të ndëruar vlezër, gjemati respektuar dhe print të dashur, e sidomos ju të rinë që në një periudhë të mëhershme nuk keni përjetuar çka kemi përjetuar ne. Dua t'u rikujtojmë sot dhe t'ju kthejmë në periudhën e kaluar. Dua t'ju rikthejmë dhe t'u rikujtojmë para 20 viteve, një prej periudhave më të errta, një prej ngjarjeve më të rënda që goditi popullin tonë. Ato ngjarje dhe ato periudha të ndëruar vëllezër, ku fëmijët tan vriteshin, ku motrat tona shnderoheshin, ku burrat ton vriteshin nga dora barbare serbe, të cilët kishin ardhur në këto treva dhe në këtë tokë me qëllimin e vetëm që ta zhduknin një herë për gjithmonë racën shqiptare dhe ta zhduknin nga zemrat e muslimanve atë që ata e kishin mbjellur me gjeneratat e tëra, besimin e Allahun fuqiplot dhe krenarin e të qenurit musliman në aspektin fetar dhe shqiptar në aspektin kombëtar. Andaj të ndëruar vëllezër, historia e cila harrohet përsëritet. Historia e cila harrohet përsëritet. Duke u nisur nga kjo moto, të ndëruar vëllezër, e kujtojmë sot para 20 viteve në një ditë dhe në një dimër të ftohtë acari, me 15 janar të vitit 1999, në një fshat i cili nuk njihej me emrin e tij. Mirë po, tragjedia e cila ndodhi e bëri të njohur ndërkombëtarisht. Ishte 30 kilometra larg Prishtinës një fshat që kishte emrin Reçak. Si pas planit të dhe nga Beogradi famkeq, u realizua një plan i cili i shkaktoi shumë probleme dhe dhimbje të mëdha popullit tonë shqiptar. Andaj të ndëruar vëllezër, në kohë të hershme të mëngjesit, atëherë kur fëmijët ishin në gjumë në mpërkdhelen e nanave të tyre, atëherë kur burrat ishin të zhuar dhe gjysmë të zhuar nga se frikësoheshin nga sulmet eventuale të forcave serbe barbare, ndodhi një tragjedi e madhe ku forcat serbe jamsyn në Reçakut dhe në kohën e hershme të mëngjesit u grumbulluan dhe e rrëthuan me një rrëthim të hekurt nga të gjitha cepet e larta të fshatit, duke filluar që ta granatonin në kohë të një pasnjeshme pa ndalur dhe nuk lanë cep të shtëpis pa granatuar. Dhe vazhdoj kjo një periudh ku undalen granatimet të ndëruar vëllezër për të vazhduar planit tyre në praktik për të ndërhyr në çdo cep të shtëpis dhe filluan që të depërtonin në për rrugë dhe në për shtëpi. Aty ku depërtonin ata digjnin, aty ku depërtonin ata shkatronin dhe vritin njerëz të pafajshëm. Andaj ata kaluam afër xhamisë së fshatit dhe e morën një person që është i njohur në histori. Ndonse familja e tij ishte larguar, të ndëruar vëllezër. E morën atë dhe filluan që ta maltretonin dhe ta rrehnin për një periudhë të gjatë. Dhe në fund
atë goditën me rafal automatiku duke lënë të vdekur dhe barbaria e tyre dhe mizoria e tyre nuk mjaftoi dhe morën ja heqën kokën dhe koka e tij nuk u gjen në vendin e krimit. Pastaj të nderuar vëllezër, duke vazhduar në çdo shtëpi për të djegur dhe për të shkatruar, e që drama e vërtet dhe ngjarja e tmerrshme ndodhen në njërin prej shtëpive sipas dëshmitarëve të Sadik Osmanit, ku ishin grumbulluar rreth 30 gra me fëmijë, ishin grumbulluar në një podrum, sepse donin që të mbroheshin nga granatimet serbe. Dhe gjithashtu e në ahurin e lopëve të kësaj shtëpie, ishin grumbulluar mbi 30 burra. Dhe pasi që vrejten forcat serbe se atu ka njerëz, vazhduan dhe shkuan dhe i tërhoqen së pari burrat. Dhe gra dhe fëmijët i lanë të mbyllur me qelës në podrum. I nxorën jashtë burrat shqiptar të ndëruar vëllezër në ato momente ankthi dhe frike, dhe filluan që t'i maltretonin dhe t'i rrehenin për një orë e gjysmë. Dhe pastaj u amorën letër njoftimet e tyre dhe i identifikuan se kush janë. Dhe ato britma dhe ulërimat e tyre i ndëgjonin gratë e tyre dhe fëmijët e tyre, dhe ata filluan që të ulërisnin nga frika e madhe që kishin. Dhe pastaj të ndëruar vëllezër, i nxorën jashtë burrat. Dhe ata burra, sipas dëshmitarve, në atë pjesë ishin rreth 30 apo 40 njerëz të forcave serbe të armatosur me mjetet më të randa të armatimit, dikush me maska, dikush pa maska. Dhe vazhduan duke u ngritur rreth malit, dhe duke vazhduar për të shkuar në një rrugicë e cila njihet si gropa, e bebushit. Në këtë rrugicë të ndëruar vëllezër dhe në këtë grop u të buan të gjitha njësitët e forcave serbe. Dhe ato filluan që të gjitha ato mjete dhe ato armë që i kishin të shpalosnin drejt trupave të vëllezërve tonë shqiptar, ku i lanë të vdekur dhe i masakruan 24 burra të vëllezërve tonë, të cilët vëllezër të ndëruar mbetën të vdekur. Mirë po, deshe Allahu subhanahu wa ta'ala, që kur urdhri ti është që të mos ja marrë shpirtin disa personave, atëherë nuk mundet askush në këtë dunja që të marrë shpirtin. Ata vëllezër të ndëruar, disa prej tyre ikën dhe mbetën të gjallë nga kjo masakër e tmerrshme, dhe mbetën të gjallë për të qenë dëshmitar deri në ditën e kiametit për këtë lloj krimi ndaj njerëzimit dhe këtë lloj tragjedie të madhe që i ndodhi popullit shqiptar, e që me vonë do të jetë njëra prej shkaqeve të ardhjes së lirisë dhe pavarësisë tonë. Andaj të nderuar vëllezër, do të jetë këta dëshmitar do të jenë sikurse që ishin edhe dëshmitar të masakrave të tjera që ndodhen në popullin tonë, dëshmitar se në këtë popull erdhe një ushtri e cila donte ta azgjësonte popullin shqiptar dhe donte ta shkulte nga zemra e tyre besimin në fjalën la ilaha illallah. Mirë po, kurthat e tyre të ndëruar vëllezër dështuan, u kthyen në shtëpitë e tyre të përulur dhe si humbës, për të na lënë neve si pasardhës, të cilët të ndëruar vëllezër do të marrim sim nga historia e kaluar në mënyrë që ta dim se në çfarë begatie jemi tash, por edhe të marrim hapat e sigurt, o ju të ndëruar dhe ju të rinë, që ta mbroni vatanin tuaj dhe ta ruani atë dhe të merrni hapat sigurt drejt zhvillimit të tij si në aspektin politik, por gjithashtu edhe në aspektin arsimor, ekonomik e kështu me radhë. Andaj të ndëruar vëllezër, të ndëruara motra të rrecakut, të ndëruar fëmijët tim që keni mbetur pa baba dhe pa nën, na mjafton që të vrarët tanë me lejen Allah do t'jenë në gjenete, kurse të vrarët e tyre, të vrarët e atyre mizorve, do t'jenë në gjehna me lejen Allahut subhanahu wa ta'ala. Na mjafton si ngushllim fjala Allahut azza wa jall, ولا تحسبن الله غافلا عما يعمل الظالمون
إنما يؤخرهم ليوم تشخص فيه الأبصار. E musmen do të o njeri, se Allahu Azza wa Jall është gafil dhe i pakujdesshëm ndaj mizorëve dhe zullumqarëve. Mirë po, Allahu Subhanahu wa Ta'ala i lem për një ditë, kur sytë e tyre do të zgurgullohen nga dënimi Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Andaj, o popull shqiptar, mos mendoni se Allah është gafil ndaj krimeve të Serbisë që i ka bërë në vendin tonë. Mos mendoni se Allahu është gafil ndaj atyre fëmijëve që janë vrarë, ndaj atyre motrave që janë shënderuar. Allahu i lem për një ditë, kur zemrat e tyre dhe lëkurat e tyre do të ripërtrihen nga dënimi Allahut Azza wa Jall. Andaj, na mjafton si ngushëllim gjithashtu dhe fjala Allahut fuqiplot. ولا تقولوا لمن يقتل في سبيل الله أموات بل أحياء ولكن لا تشعرون. Mos i thuni atyre të ndëruar vëllezër, të cilët dolën për hir të Allahut që të kontribuojnë në zhdukjen e forcave serbe nga ky vend, që kontribuojnë dhe ta mbrojnë derën e tyre, derën e motrave dhe familjes së tyre, që ta mbrojnë besimin e tyre. Mos ju thonë atyre se janë të vdekur. Me të vërtetë ata janë të gjallë. Dhe të Zoti tyre furnizohen. Me të vërtetë ata janë të gjallë. Mirë po ju atë nuk e ndjeni. Andaj të nderuar vëllezër, lutim Allahun Azza wa Jall që ta përmesoj këtë popull, që ta ruaj këtë popull nga kurthet e armiqve tan, dhe lusim Allahun Azza wa Jall që ta bëj një popull shembull për popujt e tjerë. Mos e harroni historia e cila harrohet, përsëritet. Aqulu qawli hadha wa sami'tu wa astaghfirullaha li wa lakum.